kishe ditë çfarë do mund të kishim bërë ardit pa publikun që çdo ditë nga ana e premte në orën 14 këtu në ABC në Friend Zone. Ne do të ndanisim sigurisht ditën e sotme dhe javën me urime dhe gëzuar për të gjithë besimtarët musliman gëzuar festën e Bajramit. Sa më shumë shëndet mbarësi edhe çdo i zemra ju dhe familjeve tuaja. Por mbi të gjitha rikthehemi në një javë tjetër, në javën e parë të majit dhe në këtë puntat të parë të këtij muaji kaq shumë të dashur për ne. Edhe pse maji vendosi që ta nis, le të themi kështu, rrugtimin e tij me një ditë me shi, neve nuk duhet na bëj që të rikujtojmë edhe një herë tjetër se ky muaj është ai i cili na çon shumë pranë verës. Dhe kur vjen vera, siç e them gjithmonë unë, nxehen gjakrat, nxehet atmosfera, nxehet çdo gjë me pak fjalë. Ne si komendesh erdhi gjithmonë. Me pak fjalë, dashur miq, nxehet çdo gjë në muajin maj, qershor, korrik edhe gushtator. Tani, si çdo ditë në program Mardit Besoti e Diç, do kemi të rëndë më të fundit nga showbizis. Jo, jo, sot do flasim për sportin. Ka patur disa ngjarje të çuditshme në Eurovision, sidomos me Ronela Hayatin. U aplodua një foto më pas u fshi për një arsye që u cilësua si diçka seksuale, le të themi, nga ana e koreografisë provokative, nga ana e koreografisë së këngëtarit që përfaqëson Shqipërinë, por do të flasim pak më vonë sepse kemi, le të themi, një koment ekskluziv nga Niko Komani, që është pjesë e skuadrës që shoqëron Ronelën dhe ekipin e Shqipërisë në Eurovision këtë vit, kështu që do të mësojmë pak më tepër se çfarë ka ndodhur me gjithë ato situatë me foton që u shi dhe më pas u rivu në faqen e Eurovisionit. Por mbi të gjitha, ama do të flasim pak edhe për Angelin Jolie, e cila në një moment të caktuar dukej shumë e qetë në vizitën që po bënte në qytetin e Lievit në Ukrainë, e më pas fotografohet dhe kapet në video duke u larguar sepse po fillonin të binin sirenat. Angelin Jolie, me sa duket, ka vendosur që të strehohet dhe po komentohet shumë për këtë pjesë. Por mbi të gjitha, Liesa, kemi pasur edhe një flirt nga një reper shumë i njohur kundrejt një vajze që neve e kemi për zemër, që është e kemi tonën, e kemi ja. Duam. Jo, e duam. Edhe ajo na do neve, sepse vetë emrin e ka dua, Lipa, por ne në fundjavë Liesa kemi patur edhe publikime materiale të reja muzikore. Filloi pra vera, erdhën këngët dhe do ta nisim me të parën teksa është Nora i Strefi me bashkëpunimin me Energy Band që vjen për të hapur programin ditën e sotme. Qelet zyrtarisht sezoni i këngëve verore, por gjithashtu edhe i plazhit ardhit se nuk e dia e pe fizikun e Nora i Strefit në këtë material muzikor. U po vazhdoi po tundem nga ta motivoj për të filluar palestrën edhe pse jemi vetëm një muaj përpara verës. Më mirë vonë se sa kur, thotë ajo shprehje e famshme, dhe ne e mendojmë her pas here. Por meqense ndoqëm këngën më të re të publikuar nga Nora i Strefit dhe Energy Band, një pjesë e klipit që është komentuar shumë është pikërisht ai fustani i shkurtër boqill i lateks që ka veshur Nora Strefi në këtë videoklip. Si do të marrë ditë, dhe po flasim për një fustan dhe një nga firmave më të njohura, siç është Versace Ardit. Edhe ky fustan, e di se sa kushton? Sa kushton, Milisa? 1800 euro, nëse dëshiron ta blesh, t'i adhurosh dikujt, se në garderobën tënde nuk ka sepse duhet. Jo, më sepse më duhet, po një sepse mund të më duhet ndoshta, ku i diet, por ama Mund ta blesh, po besoj se do të rrit diku tjetër se si rri Nora i Strefit. Kas nuk diskutohet me Lesa, po 1800 euro bën pushime të 3 viteve për mua, por gjithsesi kursehet që të blesh këtë fustan dhe mbi të gjitha ta kesh edhe për t'ia bërë dhurat ndonjë vajze speciale për të gjithë ju edhe të cilët doni të bëni dhurata të tilla, 1800 euro janë nëse të mjaftueshme. Apo jo. Leku letër. Ndërkohë do ndani për të folur pak për Vesa Lumën, e cila prej vitesh të fakt është përngulur nga Shqipëria dhe Kosova për të jetuar së bashku me familjen e saj në Australi. Megjithatë, Vesa me anë të një video të publikuar në rrjetet sociale duket se na ka treguar edhe arsyeën e vërtetë se pse ka vendosur që të jetë larg dy vendeve që ajo i ka me të vërtetë për zemër. Pikërisht videoja më e fundit që ajo ka publikuar në Instagram na tregon Lesa një peizazh. E çfarë peizazh? Jo, Lesa nuk ishte pikturë, por ishte një peizazh i jashtëzakonshëm dhe mbi të gjitha normalisht edhe nga ky postim i fundit edhe njerëzit kanë filluar që të pyesin sepse ajo ka zgjedhur Zelandën e Re dhe këngëtarja me anë të kësaj video na e ka treguar sepse Zelanda e Re ka qenë zgjedhja e saj dhe familjes. Mund të jetë 30 orë udhëtim ardhit, po vërtet ja vleka që ta vizitosh të paktën një herë në jetë për të shijuar nga afër këtë natyrë kaq të bukur, paqësore, qetësi, ngjyra, nuk e di. Do ta bëjmë road trip Lesa me makinë. Dora e Zotit ardhit duket në këtë krijim që jemi duke parë këtë moment. Po, çoj aty dhe është dhe Zoti. Okej. Se periudha
periudha e pandemisë ka qenë mjaft, po mjaft intensive edhe për ta të cilët I është dashur që realisht të komunikojnë me njerëz të cilët kanë shfaqur këto probleme dhe në fund të ditës ti ndihmojmë për t'i tejkaluar ato. Por ama, gjë e mirë Ljesa është që shumë vende, si në Evropë, po ashtu edhe në botë, janë duke hequr të gjitha kufizimet. Ne një pyetje kishon, e hoqën kufizimet këta? Po vaksina që bëm ne? Se na vaksinuan, do vaksinoheni, se mbyllet pandemia, duhet të largohet pandemia. U largua pra. Tani s'kërkojnë më as certifikat vaksinimi. Po vaksinoni. Vjen natën e dy. S'ka kuptuar. Shiko, në fund të ditës pjesa procesi vaksinimit ishte ai I cili na solli në këtë pikë. Në këtë pikë që të hapesh. Ah, bravo. Që të heqim të gjitha kufizimet, po bjondës ke faj, po nejse, nejse, është e rëndësishme që të gjithë neve të vazhdojmë procesin e vaksinimit, ndoshta edhe pse shumë vende kanë vendosur që ta heqin edhe fare atë si Danimarka për shembull, që edhe e miratoj vetëm pak ditë më parë. Megjithatë, Ljesa, do të ndalemi për të folur për vajzën e momentit, për atë që neve kemi në shtëpi, The In Girl. Pikërisht moderatorën e Piranjave, Arilena Arën, e cila është një artiste e jashtëzakonshme, por në intervistën e saj të fundit ajo ka ndarë edhe disa detaje nga jeta personale dhe private e mbi të gjitha, ka ndarë një histori goxha të trishtë, është e vërteta të vegjëlisë së saj, dhe mbi të gjitha ka treguar edhe disa momente me babain e ndjer ku ka theksuar se gjendja ekonomike e familjes së saj nuk ishte e mirë, por ama ishin të lumtur. Kam patur një lidhje të jashtëzakonshme me babain tim, ai zbuloi talentin tim për muzikën, tha ajo. Lidhja ime me të ka qenë e jashtëzakonshme, më merrte çdo pasdite dhe dilnim bashkë në qytet. Më tregonte sekrete që unë nuk I kam ndarë me askënd të familjes. Të jesh fëmijë, të konsideroj si të rritur, të bën të kesh siguri. Lutesha çdo natë për familjen dhe të afërmit. Kisha një gjendje ekonomike të thjeshtë, më modeste se sa e thjesht, por lumturia dhe lidhja që ne kishim ishte shumë e bukur, shumë spontane. Tregonim çdo gjë për njëri tjetrin dhe më pas teksa u pyet se cili ka qenë edhe zhgënjimi I saj më I madh, artisti zbuloi se ka qenë pjesëmarrëse tek gjenimi I vogël, pasi nuk arrinte dot rëmbën dhe çmimin e parë. Artit një gjithetër që më bërë e shumë përshtypje gjatë intervistës Arilenës, ishte pikërish fakti se ka treguar se nuk ka shkuar kur me pushime, nuk ka shikon të arsyeshme që të bëjnë gati valigjet për të shkuar me pushime dhe këtë gjëja ka treguar dhe menagjerit e saj ka thënë këngëtare, për arsye sepse nuk është se ka ndo një lodhje shumë të madhe gjatë vitit, nëse nuk punoj tani që janë këto vitet e rinis ku duhet jap maksimum në tim ka treguar Arilena, pse duhet të pushoj, nuk ka asnjë arsye pse unë të pushoj, gjithashtu e ka kujtuar edhe atë turin që bëri në Europë kur nëntori u bë hit ndërkombëtar edhe u dëgjua në vende të ndryshme të botës, atë periudhë shijova edhe si pushime, tha por edhe si punë, prandaj nuk e kam parë të arsyeshme që ta bëj për shembull gjatë verës për të shkuar në plazhe në vende të ndryshme apo diçka e tillë. Është në fakt diçka që s'e kisha dëgjuar sidomos nga një artist apo artista aq renomosh, që është edhe periudha e shefeve, daljes, klubeve, jetës natës, ndërsa Arilena është e fokusuar 100% në karrierën e saj dhe tek puna që ajo bën dhe prandaj ndoshta nuk e shikon të arsyeshme. Po I ruan të gjitha Ljesa për momentin e përshtatshëm dhe të duhur. Megjithatë, meqense jemi duke folur për Arilenën, I dashuri për dhe menaxheri I saj Popi Kola ka ditëlindjen e ditën e sotme dhe normalisht edhe Arilena nuk kishte se si të ndodhte ndryshe, por I ka bërë një urim goxha special me anë të një postimi në Instagram. Ajo ka publikuar një video ku Popi shfaqet duke puthur në ballë dhe më pas I ka shprehur edhe të gjithë dashurinë duke shkruar të dua si të vetme forcë dhe ndjej që kam ndier ndonjëherë. Jam bekuar unë kur ke lindur ti, prandaj gëzuar për të dy ka shkruar ajo. Fakt, marrëdhënia e tyre është shumë e ngushtë edhe këtë gjë kemi parë ndër vite që nga momenti që Arilena ka qenë pjesë e X Factorit ku Popi punonte asa kohë në prapaskenë, aty janë njohur dhe më pas marrëdhënia e tyre ka vazhduar edhe në punë me njëri tjetrin, u diskutua për një lidhje, po se sa realisht janë çift me njëri tjetrin apo dashuria që shprehin nëpër rrjetet sociale është përkthyer si lidhje romantike, nuk është diçka që është qartësuar ndonjëherë në fakt nga Arilena apo edhe nga Popi dhe ke parasysh që portalet fillojnë edhe shkruajnë për sa I përket marrëdhënieve dashurore, por gjithsesi janë vetë ata që e konfirmojnë apo e mohojnë këtë fakt. Ka pasur shumë intervista në fakt përgjatë fundjavës edhe nga personazhe, të cilët kanë qenë pjesë e shtëpisë së Big Brother, si për shembull Angel Shkira, e cila ishte dhe finaliste dhe një nga personazhet më të diskutuar në shtëpi, e cila u fol edhe për lidhjen e saj shoqërore dhe marrëdhënien e saj miqësore me Beniadën, edhe në fakt për aq kohë sa ishin shumë të afërta me njëra tjetrën brenda në shtëpi, u mendua dhe u diskutua që mund të ishin edhe shoqe shumë të mira jashtë. Mirë po Angel ka zbuluar se nuk është takuar akoma. Ka rastisur disa herë, por nuk janë takuar akoma. Dhe madje nuk më ka as numrin e telefonit, ka thënë ajo duke qeshur për arsye sepse I kishte thënë brenda në shtëpi që do të marr herët në mëngjes të të zgjoj dhe Angel thotë që është një person që e dashuron gjumin dhe e ka kaluar me shaka të gjithë situatën, që qjasë me kjo është arsye pse nuk I ka dhënë numrin Beniadës, edhe
nuk është se ka patur diçka tjetër. Tani, është pak sa çuditshme sepse siç thash brenda në shtëpi ato treguan një afrimitet shumë të madh me njëra tjetrën edhe mbështetje her pas here nga ana e Beniadës kundrejt Angel kur kishte ato letemi konfliktet me banorët e tjerë brenda në shtëpi, por duket që nga momenti që dolën jashtë nuk kanë më as foto skemi parë të përbashkëta me njëra tjetrën. Pjesa neve po lutemi që të paktën ti shohim ndonjë event me njëra tjetrën së të shumta. Kanë qenë çështë vërteta përgjatë kësaj periudhe kohore, por nuk kemi par asnjë shenjë nga këto dy vajza shumë mikesha brenda shtëpisë Big Brother që të rindezin edhe një herë tjetër ose më saktë të rikthejnë atë shoqërinë e tyre që brenda shtëpisë u komentua shumë dhe madje edhe nga publiku u pëlqye çështë vërtet. Nëse se brenda në shtëpinë e Big Brother dëgjuam edhe premtime që jashtë as nuk u mbajtë ndonjëherë, po u sqaruan ato momente në po futemi më. Megjithatë, meqense jemi duke folur për Angel tek premtimet dhe mbi të gjitha, për sa i përket Angel shkires, ajo ka sqaruar gjatë intervistës së bërë së fundmi edhe për sa i përket një detaj ose më saktë atij sherrit ai shumë të diskutuar që ndodhi edhe me Donald Veshaj. Ajo ka treguar se në fakt të gjithë polemika dhe të gjithë debati që nisi erdhi në një moment kur dhe ajo vetë nuk ishte në gjendjen më të mirë psikologjike pasi sapo kishte operuar edhe Crown, të gjitha kujtojmë. Në fakt një debat me Donaldin brenda Big Brother VIP, Angeli tha se kishte punuar në disa televizione dhe nuk ishte paguar dhe një nga televizionet e përfshira bisedës ishte edhe një nga më të njohurat në Shqipëri. Angeli u shpreh se në ato momente nuk ka logjikuar pjesën që nuk ka punuar asnjëherë tek një televizion, por ka qenë tek një tjetër. Dhe ish-banorja tha se ishte ndjer keq që e gjithë situata ishte ngatruar. Në fjalët e saj ajo tha, nëse do të kenë vazhduar ta ndiqni këtë fragment, po këtë ditë, po këtë moment, un basi kam thënë këtë gjë, sepse e kisha dëgjuar nga këta njerëz, pra un kam qenë pas operacionit, anestezi, morfinë, çdo lloj qetësuesi të mundshëm dhe nuk kam qenë në gjendjen time optimale edhe për të bërë komentet e duhura. Pra i ka dhënë të gjitha sqarimet për sa i përket të pikpyetjeve apo gjërave që ndoshta nuk e kishim kuptuar nga deklaratat e ndryshme që ka bërë moderatorja brenda në shtëpi, kështu që çdo gjë ardhit dal nga dal pas përfundimit të Big Brotherit po shkon në vendin e vet derisa të filloj dyshi dhe rifilloj edhe një herë tjetër. Edhe një herë nga e para. Ndërkohë tani të ndalemi tek MC Kresha, duke qenë se mëngjesin e sotëm ai ka qenë i ftuar në Wake Up në Top Channel ku ka treguar të themi për sa i përket atë diskutimit aq të madh që po qarkullon së fundmi në media për një shkëputje të MC Kreshës nga muzika, sidomos nga ato video që qarkulluan pak ditë më parë ku ai thiri ezanin në xhamin e Mitrovicës. Reperi i famshëm ka treguar, kisha pak tur, por me që një shoku im kërkoi ta thërrisja për mua ishte privilegj, sepse kjo thirrje nuk i bëhet çdo kujt. E kanë bërë edhe kolegët e tjerë dhe nuk është asgjë e keqe, përkundrazi. E bukura e Ramazanit është se ne agjërojmë që të bashkëndijemi me ata që nuk kanë, ka thënë MC Kresha, ndërsa për sa i përket largimit të tij nga muzika, ai ka thënë që këtë periudhë nuk e ka as pak ndërmend një gjë të tillë, kështu që ne ky lajm na lumturon më së shumti duke qenë se artist si MC Kresha na duajmë patjetër në industrinë muzikore këtu në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha ka qenë edhe realist tek ai ka treguar që unë një ditë do ta lë muzikën, por do ta bëj. Se kur, nuk e di, dhe ndoshta të gjitha do ta bëj në momentin kur unë ta kuptoj se brezi i ri artistëve do të ketë realisht diçka për të dhënë më shumë. Dhe këto janë fjalësa nga një artist i madh që realisht duhen vlerësuar. Por tani do të ndalemi tek ajo situatë aq shumë e diskutuar për gjatë orëve të fundit. Dhe le të bëjmë pak retrospektiv. Në një moment të caktuar, pra ditën e shtunë pas dite, faqa zyrtare Eurovision në Instagram fillon dhe publikon video, por edhe foto nga provat e Ronela Hajatit për sa i përket performancës së saj që do të jetë në gjysmëfinalen e parë në datën 10 maj. Dhe me një herë kjo u kthye në një nga fotot dhe një nga postimet më të pëlqyera, teksa arriti të grumbulloj më shumë se 25.000 pëlqime. Por ama, kështu si pa na thënë gjë asnjëri, faqa zyrtare Eurovision së bashku me administruesit e saj vendosën që këto postime ti hiqnin nga llogaria zyrtare e Instagramit. Dhe me një herë shumë ishte reagimi më pas i fansave të Ronelës që kërkonin llogari dhe mbi të gjitha po i dukej si një formë e censurimit të asaj se çfarë do Ronela do të bënte në skenën e Torinos. Dhe pas këtyre komenteve mësohet dhe ka dhe zëra të cilët tregojnë se ndoshta nga ekipi menaxhues dhe mbi të gjitha nga organizatorët e Eurovision i është kërkuar grupit të Shqipërisë që të edhe deri diku të modifikojnë performancën e tyre sepse është cilësuar si provokative. Këtë gjë në fakt sot në mëngjes na e konfirmoi siç thash Niku Komani duke qenë se e kontaktuam nga
friend zone për ta pyetur, meqense është pjesë që tham e Ronelës edhe stafit që e përfaqëson Shqipërinë në Eurovision, ai tregoi se realisht organizatorët kanë kërkuar që të ndryshohet koreografia për shkak se është cilësuar provokative për skenën e Eurovisionit, duke qenë se ndjekin edhe fëmijë apo edhe njerëz të tjerë që ndoshta ato skena ndoshta mund mos i pëlqejnë. Mirë po Niko tregoi se Shqipëria nuk ka ndërmend ta ndryshojë koreografinë, pra do të vazhdojë me koreografinë që është përgatitur për të ngjitur në skenën e Torinos që do realizojë performancën e këngës Sekret. Dhe gjithashtu ai ka treguar se po bëhet një zhurmë e frikshme në backstage për sa i përket përfaqësimit të Shqipërisë, por për anën pozitive Ardit, sepse të gjithë shtetet e tjera ka treguar Niko duket se janë shumë bazik në veshje, në look, në muzikë, ndërsa Ronela që në momentin e parë që u ngjit në skenë u komentua edhe për veshjen, edhe për koreografinë, edhe për këngën, edhe për çdo gjë tjetër. Kështu që siç kemi thënë neve, reklam të keqe nuk ka ndonjëherë, dhe ajo çfarë është pozitive deri në këtë moment është se nga provat e gjysmëfinales së parë që pritet të nisë më datë 10 maj, fotoja dhe performanca më e pëlqyer dhe më e diskutuar deri më tani është pikërisht ajo e Ronela Hajatit dhe Shqipërisë. Nëse shtetet e tjera kanë nga 10-13.000 like, Shqipëria nga fotoja e ripostuar ka 24.500 pëlqime në 24.500 pëlqime në faqen e Eurovisionit, pra në faqen zyrtare, që mund të ishin dyfishuar, nëse do të kishte qëndruar postimi i parë, gjë që është shumë pozitive për ne. Kështu që Liesa ne kemi thënë dhe do ta rithemi sërish, Ronela do të performojë e para, por ama ne kemi shpresën, por edhe bindje njëkohësisht që do të dalë dhe e para, kështu që të gjithë jemi me ty Ronel, e na përfaqëson në mënyrën më dinjitoze të mundshme dhe bëj të mundur realizimin në një ëndre për shumë shqiptarë të cilët gjithmonë kanë dashur që Eurovision një ditë ta shohin të realizuar edhe këtu në Shqipëri. Ardhi tani nuk e kuptova unë se për gjatë fundjavës ka patur bashkëpunim me si qytetet e tipo çishte ai fatushi i tridocave, ai ripunim le të themi. Jesa, tridocat ti e di gjithmonë që nuk bëjnë asnjëherë këngë të modest ose më saktë këngë të cilat le të themi kështu mund dëgohen kudo. Janë gjithmonë nga ato lloj artistësh të cilët mendojnë ndryshe dhe sjellin gjëra ndryshe dhe mbi të gjitha i janë mirënjohës edhe shumë artistëve shqiptarë dhe në fakt në fjalët në fund të këtij materiali muzikor shkruajnë e ku ka më mirë se sa këngët shqiptare. Kështu që çohu çik tani. Sa ku do ikim? Çohemi çik tani, lutem shumë. Do çojmë për pakon, se po bën këmamiza. Po të bën këmamiza. Unë do filloj të kërcej një herë me Fatushen nga Bruno, Klajdi dhe Viki. Bajra konmigo nga Selena Gomez ishte ajo që sa po dëgjuam në këto momente, ndërkohë ne rikthehemi në pjesën e dytë të Friendzone dhe si gjithmonë dalemi për t'ju rikujtuar që të na ndiqni në faqen tonë zyrtare të Instagramit Friendzone ABC ku mund të na shkruani dhe të komentoni për sa i përket edhe temave që dëshironi që ne të diskutojmë në ditët dhe në javët në vijim. Mbi të gjitha, meqense jeni me smartphone në përduar ose edhe përpara kompjuterit, rëndësi ka, mund të shkroni edhe tek kanali jonë zyrtar YouTube ABC News Albania, teksa mund të bëni subscribe dhe mund të shihni çdo episod të Friendzone, por dhe çdo publikim tjetër nga ABC. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për showbiz, sepse siç thamë në hapje të programit ka patur shumë lajme për gjatë fundjavës. Do të ndalemi tek një vajzë që publiku realisht do shumë tek ka treguar dhe nga mbështetja që i kanë dhënë ndër vite, siç është Selena Gomez, në fakt, e cila përveç se një aktore apo këngëtare shumë e talentuar, së fundmi ka treguar veten edhe si një supermarrëse shumë e mirë. Megjithatë, ajo çfarë është duke u komentuar me të vërtetë masivisht për gjatë këtyre orëve të fundit, është se sa e lehtë ka qenë në një moment caktuar për Amber Heard që të manipuloj opinionin publik me ato video dhe deklaratat të para, të cilat në realitet nuk tregonin ngjarjen ashtu se siç kishte ndodhur dhe është komentuar shumë dhe fakti dhe arsyeja se pse Johnny Depp së bashku me le të themi kështu grupin e tij të avokatëve kanë vendosur që të deri diku të veprojnë në këto momente, pse kanë vendosur që të tregojnë tani dhe arsyeja dhe mbi të gjitha përgjigjja është shumë e thjeshtë, kanë dashur që të mbledhin të gjitha provat e nevojshme, të gjitha provat e duhura që tregojnë historinë ashtu se siç ka qenë. Por të mos harrojmë që mbi të gjitha 7 milion dollarë që i paguar fillimisht nga Johnny Depp dhe që më pas u komentua se Amber e kishte dhuruar atë për le të themi kështu donacione të ndryshme për spitalin e fëmijëve, është vërtetuar sot e kësaj dite që këto donacione nuk janë bërë dhe nuk kanë qenë reale. Një gjë tjetër interesante në fakt për sa i përket gjyqit të Amber Heard dhe Johnny Depp është fakti se gjatë deklaratave të njëri tjetrit, pra kur Amber flet apo kur Johnny flet, gjatë kohës që Johnny Depp është duke folur, Amber mban gjithmonë shënime, që do të thotë njerëzit e kanë përkthyer le të themi
deri diku se ajo shënon që të mbajë mend gënjeshtrat e saj. Ndërsa Johnny Depp nuk shënon asgjë, në shumë rahat gjatë kohës që është seanca gjyqësore, çdo gjë e thot ashtu siç ka ndodhur apo ashtu siç ai e mendon. Ndërsa Amber e shohin që gjithkohës të tensionuar, duke parë vërdall, duke mbajtur shënime. Deri diku e gjithë këtë situatë përkthehet tek fakti se ajo mund ta ketë nisur të gjithë këtë situatë për të marrë nga fama e Johnny Depp, gjë që do të vërtetohet, kanë përshtypjen edhe nga seancat e tjera gjyqësore. Ndërkohë tani do të ndalemi pak tek Meghan Markle dhe bashkëpunimin që dukesha ka patur me një nga platformat më të njohura, siç është Netflix, duke qenë se së fundmi po diskutohet për një anullim të projektit Pearl, pra titulli i serialit të krijuar nga Meghan Markle dhe ka të që e ka raportuar Deadline të dielën, është një shfaqje në fakt që është krijuar nga dukesha e Sussex përmes Archwell Production. Pra nga emri i djalit të tyre Archie, ato kanë krijuar një shtëpi prodhimi, le të themi, për të sjellë seriale të ndryshme. Ishte vetëm në fazën e zhvillimit, por është anulluar për shkak të uljes së numrit të abonentëve në platformën e Netflix. Ndërkohë burime jo zyrtare kanë konfirmuar se Netflix, pavarësisht faktit se ka anulluar serialin Pearl, janë ende besim plot, ndoshta edhe për zhvillimin e projekteve të tjera nga Archwell Production, teksa kontrata atyre vazhdon dhe mbetet aktive, por ama fakti që numri abonentëve në këtë platformë është ulur ndjeshët dhe pritet që të ulet akoma dhe më shumë në këtë 3 mujor të dytë të vitit që do të përmbyllet në muajin qershor, po e bën dhe vetë kompaninë që të reflektojë pak. Dhe ne kemi diskutuar që është e vërteta edhe mundësinë e përfshirje të një plani të ri abonimi që do të jetë shumë më i lirë se sa ato aktualit, por ama do të përfshi brenda reklama të ndryshme. Që mos e blen Elon Musk edhe Netflix more, apo nuk do ishte çudi? Lisa, Elon Musk mund të blejë të gjithë botën dhe kjo gjë është edhe e provuar nga shumë ekspertë ekonomik. Dhe madje ne kemi thënë dhe unë vazhdoja e përdorë si batut. Elon Musk pret tani që të bëhet edhe të pushtoj Marsin dhe të vetë shpalet mbret dhe perandori sistemi ton djelor. Good job to Elon Musk. Në ardhit do të flasim më kur marrë emision. Se ke parasysh, unë kam parasysh atë reklamën e njërë. Hej, Kastor! Por, jo, s'ka lidhje jo, pare. Nuk ka lidhje me këtë gjë. Gjithë si sa të marrë vesh unë se nga del vaj Kastorit dhe a kanë Kastorët lidhje me vajin e Kastorit. Dhe bërjen e tyre. Dhe bërjen e tyre. Ne do të flasim në këto momente për princesh Charlotte, e cila pa dyshim është e një nga ato personalitete, edhe pse në moshën 7 vjeçare, që vazhdon dhe diskutohet në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe mbi të gjitha... Jo më kot ardhin se nuk e di nëse e sheti në këtë foto një mini Elizabeth aty, kështu që ka një arsye shumë të fortë pse komentohet Charlotte. E vërtet, por ama ditën e djeshme ka festuar edhe ditëlindjen e saj, teksa ka mbushur 7 vjeç dhe nga le të themi këtu rrethinat e pallatit të Cambridge janë publikuar edhe fotot nga familja mbretërore të princesës Charlotte së bashku edhe me qenushin Orda, që në fakt duket sikur është miku i saj më i mirë. Dhe këto kanë qenë disa foto shumë të komentuara. Në fakt, familja mbretërore zgjat këto raste të veçanta për të ndarë foto të fëmijëve të tyre në profile të ndryshme zyrtare të Instagramit dhe më pas ato shpërndahen edhe për portale të ndryshme, duke qenë se ekskluzivitetin si në fillim ishte ka faqja zyrtare e Instagramit të familjes mbretërore. Ndërkohë, më qenë se po flasim për Britaninë, po flasim për Anglinë, po flasim për këto emra të njohur, ardhitë mbas mbretëreshës se dikush vjen. Përveç kryeministrit, Dua Lipa. Kryeministër për Lisa Kryeministër. Boris Johnson, Dua Lipa. Dua Lipa madje është kokë me kokë me mbretër Reshën, është e vërteta, dhe madje në Britaninë e Madhe pritem që së fundmi të ngrihen edhe peticione të ndryshme, madje të kaloj vendi edhe në një votim që Dua Lipën ta zgjedhin mbretër Reshën dhe të heqin Elizabetën. Por ama, ç'rën si ka kjo? E rëndësishme është që Dua Lipa tashmë e dim shumë mirë që është bërë një nga ato vajza. Po, mirë që është single, por është bërë një nga ato vajza mjaft komentuara. Dhe mbi të gjitha, pas romancës së saj Anuar Hadid që mori fund kështu si papritur e pa kuptuar, duket sikur shumë djem që është e vërteta, edhe nga ata të cilët janë të përfshirë në industrinë muzikore, duan që të kenë një shans me të... Duan pak dua, jeta. Dhe i fundit e dikë se kush është. As për shumë dhe as për pak se sa një reper i cili ka bërë të gjithë botën që të këndoj dhe të kërcej me What's Poppin, Jack Harlow, jeta. Jack Harlow. Sepse ka publikuar një material të ri muzikor dhe aty përmendet emri i Dua Lipës dhe madje fillon edhe flirton me anë të tekstit të këngës, duke provuar në një farë forme të ngjallë interesin e Duas për të. Të shohim në rast se Dua do të bjerë për sharmin e kaçurrelësit reper amerikan apo jo, apo ndoshta mund të bjerë për sharmin e një kaçurrelësit tjetër. I vëm faj Jack Harlow në këtë rast ardhit. I vëm dot faj Jack Harlow, duke qenë se Dua Lipa është një nga artistet më të diskutuara po, më të bukura po, më të suksesshme po, nga Shqipëria po, punëtore po, luan në shenjë po. Ka 10 të paktën, nga
ambasadore Shqipërisë e Kosovës, po, super vokale talentuar, ta po, së fulmi dhe super balerin. Vjetë arsye pëse të martoheni me Dua Lipën, ja ku i keni ekskluzive nga Friendzone. Jack Harlow, ne nuk të vëm faj, por as i djali tjetër i cili ndëron që në të ardhmen të jetë kra Dua Lipës dhe ta doj atë më shumë se sa Dua do vetën, fa dyshim që neve e mirë kuptojmë. Audicionet janë hapur pra për të dashur në rinë Dua Lipës. Ndërkohë me gjithë këto informacione, Friendzone i ka ardhur fundi për ditën e sotme, mos haroni të takojmë nesër në orën 14 këtu në ABC. Deri atëherë urojmë kaloni sa më bukur sot që është fest, edhe një herë gëzuar Bajramin të gjithë besimtarëve musliman, kaloni sa më bukur. Mirupafshim të gjithëve.